Myslimanët tashmë numërojnë mbi 1.5 miliard dhe në shekullin e 20 prania e tyre u bë universale. Islami është feja e fundit që Zoti i Lartë i ka dërguar njerëzimit. Islam do të thotë ti dorëzohesh Allahut, ti bindesh urdhrave të tij, të ecësh i palëkundur në një rrugë të sigurt dhe të besueshme. Të dhurosh butësi dhe besim, të mos shqetësosh askënd me gojë, apo me dorë, fjalë, apo vepra. Islami është emri i fesë hyjnore, bazat e së cilës mbështeten në mesazhet e Allahut që janë transmetuar dhe jetuar nga profeti ynë, paqja qoftë mbi të. Sipas fesë islame, njerëzit lindin pa mëkate dhe të pafajshëm, dhe askush nuk mund të mbaj përgjegjësi për fajet ose mëkatet e të tjerëve. Gjunahet e njerëzve mund t'i falë vetëm Allahu. Profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, ka thënë: Islami ngrihet mbi 5 shtylla. Këto janë: të dëshmosh se nuk ka Zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhammedi është i dërguar i ti, të falesh namazin, të mbash agjërimin, të japësh zekatin dhe të kryesh haxhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shehadeti është dëshmia se s'ka Zot tjetër veç Allahut dhe Muhamedi, paqja qoftë mbi të, është rob dhe i dërguar i tij. Edhe universi me çka në të, që nga grimca më e vogël deri tek galaktikat, edhe libri i Allahut, Kurani, profetët, e veçanërisht ai i fundit Muhamedi, paqja qoftë mbi të, si dhe ndërgjegja njerëzore, janë argumentet përmbledhëse që bëjnë të domosdoshëm dhe tregojnë ekzistencën e Allahut me cilësitë dhe atributet e tij. Shtylla e dytë e Islamit është namazi, që është edhe thelbi i adhurimit dhe përfaqësuesi më i denjë i falënderimit ndaj Allahut për të gjitha mirësitë e begatit që s'kan të mbaruar. Kryerja e vazhdueshme e namazit në kohë të caktuara e mëson besimtarin me disiplinë, shpirtërisht dhe truporisht, kuptimisht dhe materialisht. Namazi, falur 5 herë në ditë, luan një rol të madh në disiplinimin e jetës së besimtarit. Saç është një adhurim individual dhe shpirtëror, namazi ka dhe aspektin e tij socializues. Agjerimi është ndërprerje e ngrënjes, pirjes dhe marrëdhënies seksuale nga agimi gjerë në mbrëmje. Ai i kujton njeriut qëllimin e krijimit, që e shtyn njeriun të bëjë gjëra të mëshirshme. Shtylla e katërt e Islamit është zekati, që në vetvete mbart bujarinë dhe solidarizimin me shtresat e ndryshme të shoqërisë. Me anë të zekatit, myslimani që përmbush disa kushte të caktuara e ka detyrim që 2.5% të fitimit vjetor ta jap për njerëzit në nevoj. Në periudhat kur institucioni i zekatit është respektuar me përpikmëri nga besimtarët, myslimanët kanë jetuar kohët më të arta në fushën ekonomike. Haxhi është vizita në shtëpinë e shenjtë të Allahut, Kabe, në Mekë, një herë në jetë, për çdo që ka mundësi. Kjo përbën edhe shtyllën e pestë dhe të fundit të Islamit. Ky ritual e pastron egon e njeriut prej mëkateve, e bën atë të dlirë, e pajis me kthjelltësi besimi, i qel dyert e një jete të re, përforcon jetën shpirtërore të njeriut,
konsolidon besimin që ai ndjen kundrejt mëshirës dhe faljes hyjnore. Gjatë haxhit, pelegrinazhit, të pesë shtyllat e islamit janë të lidhura së bashku. Dy udhërrëfyesit në jetën e muslimanëve janë libri i shenjtë i Allahut, Kurani, dhe profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të. Pas shekullit të 18, racionalist, shekullit të 19, ateist, dhe shekullit të 20, ideologjik, në shekullin e 21, duket se bota premton t'i kthehet fesë. Muslimanët kanë diçka të çmuar për t'i ofruar njerëzimit, vlerën e tyre të qëndrimit ndaj moralit. Në këtë perspektivë, Islami kontribuon për një progres kulturor nga rezultatet e së cilës fare mirë mund të varet mbi jetesa e qytetërimit perëndimor.